Absolutisht nuk mund krahasohen, sigurisht që niveli i lartë i drejtimit që ka mbajtur Zoti Meta s'mund krahasohet me atë të një profesuesi të kuvendit të Shqipërisë, por këto gjëra po bëhen shumë normale në vazhdim të shumë veprimeve që po kryhen procedurale SPAKU. Do ketë dhe personat të tjerë në vimësi, do ketë edhe nga policia shtetit, do ketë edhe deputet të tjerë, politikanë, të cilët do t'i nështrohen të gjitha këtyre procedurave në rastin e ndjekjes penale, sepse çështjet janë në radhë dhe presin aty. Ka qenë një rast i rënd, sigurisht janë akuza, ato duhen provuar, qoftë në rastin e Zotit Meta, qoftë në rastin e Zotit Tyrbja, ato janë akuza të rënda, përfshirje bashkëpunim me organizata kriminale janë shumë të rënda. Ne i kemi thënë her pasere që Sky, ECC dhe Enkroqet do të nxirrnin dhe kanë nxirrë të dhëna lidhur me këto lloj bashkëpunimesh, por si duket tani po materializohen me gjithë volumin e madh që ka SPAKU, këto po materializohen nga dita në ditë dhe do kemi edhe të tjera zhvillime që i presim nga java në javë. Dekord, ndaj Jurgis Qërbis ka tre akuza do t'i përbledhin, janë 7, po tre konsistojnë. Korupcion aktiv në zgjedhje për krajet të autorit të krimit dhe tregtim i sekretit shtetëror. Një deputet i cili ka këto akuza dhe ka lidhje, do doja të dija cila është lidhja dhe për gjitha ta që në shojnë. Dyshohet që ka një lidhje me një të shpalur në kërkim. Si e ka ndimuar këtë person? Ashtu si që përmënd dhe SPAKU, se do t'i referohen vetëm njoftimit zyrtar, pra këto janë përgjime midis dy subjekteve. Njëri subjekt përfaqësues politik, i cili do të garoj dhe do të marri sa më shumë vota, dhe një subjekt tjetër i botës kriminale, i cili kërkon lehtësitë veta për të ndihmuar për zgjedhjen. Kështu që në momentin që ti thua unë të siguroj kaq vota, unë dua në këmbim të kësaj, sepse kjo është gjithë fabula e madhe e Sky ECC, jo vetëm në rastin konkret, por në shumë raste të tjera që ju do të dëgjoni gjatë gjithë këtyre javëve e muajve, pse jo dhe viteve, se këto nuk do mbarojnë, na me miliona mesazhe. Ku këta kanë marrë dhe kanë dhënë favore dhe lehtësira njëri tjetrit, disa prej këtyre që duan provuar, gjithsesi, sepse Zoti Gjyrve tani prezumohet pafajësia, por që duan provuar dhe fakti që ai dha dorëheqjen do të thotë që e ka kuptuar peshën e përgjegjësisë etj. Dhe nuk ka dashur që kjo të bëhet e madhe, por sigurisht ka menduar fillimisht mos kalon në juridiksionin e prokurorisë së Durrësit, juridiksion e përgjithshëm, por me akuzat e tjera ai do mbetet në SPAK, do vijoj të hetohet nga ana e SPAK-ut, sepse aty ka dhe korrupsion. Dhe sigurisht korrupsioni ka të bëjë edhe me faktin që ka shfrytzuar pra këta individ, se mund tjetë më shumë se një për të përfituar vota në përmjet tyre, sigurisht edhe kundrejt, nuk e di, masë shumë e të parave po dhe ndereve, duke strehuar, duke dhënë sekrete, unë nuk e di se qarë sekrete shka dhënë, nuk e di ku i ka siguruar ato, sepse nëse i ka siguruar nga organet e tjera liqëzbatuse si dhe të SPAKU, duhet kishim të tjerë të arestuar, profesus të këtyre organeve që kanë darë informacionin me Zotin Qyrbe dhe kjo e ka dhënë pastaj personave në kërkim. Këte e kam të paqartë, duhet të sqaroj SPAKU, po sigurisht kjo është në fazën e një hetimi cili sa po ka filluar dhe do të vijoj deri në zhvillimin pastaj të seancave gjyqësore ku do të zbardhet dhe gjithë fabula e plotë. E qartë, më thua shumë shpesh do të ketë deputet në javët, muajt, ndoshta dhe vitet në vazhdim, deputet në detyrë, në rangje të larta, emra të njohur, apo deputet të cilët mezi kalojnë atë kufirin për të qenë pjesë e parlamentit dhe duket se ky lloj korrupsioni, apo këto lloj akuzash mund të enden pikërisht të këta personaje që për një moment pompohen dhe hynë parlament pastaj. Atëre, politikanë që janë përgojuar gjithkohon për lidhje nga akuzat të ndërstjela të krave politik, dhe ne gjithmon i kemi trajtuar to si tash e theme, kanë filluar gradualisht të përkthehen në prova, në përmjet Sky dhe Anchors. Dhe duke marë si zanafil, bëjt deduksionin tim, që do të vijojnë me të tjerë personajët të politikës të cilët ndër vite ne i kemi dëgjuar, si janë faktuar asnjëherë, por është rasti më i mirë. Në përmjet bashkëpunimin ndërkombëtar që ne kemi me gjykatat dhe policinë franceze, Europolin, Eurojustin, për të dalë në një konkluzion dhe për të mbyllur një herë mirë kapakun e të gjitha shethemeve që bëhen publike që duhet të futen në një rrugë institucionale dhe personat që kanë bashkëpunuar me krimin, kanë bërë korrupsion, kanë vjedhur etj.
do shkojnë dhe do përgjigjen për para drejtësisë. E qartë, goditja e sot me flas nga pikpamja e drejtësisë ishte më e larta, unë e thash që ka ndodhur ndonjëherë në piramidën tonë shtetërore, mbas arrestin në burg të zotit Berisha, patjetër që kjo është në vend të parë, goditja e zotit Meta, arrestimi i tij. Por mos harojmë që zoti Meta aktualisht, pavarësisht gjithë CV-së të pasur politike, është një president i një partie të vogël, që është Partia e Lirisë. Mendon që do të ketë goditje për njerëz që janë vërtet në lartësi, të themi, të piramidës së pushtetit dhe që goditen? Nga dënat që ketë paktën. Rasti zotit Meta të tregoj që SPAK-u nuk ka asë një loj pengese për të vajtur deri në nivele shumë të larta, të majta dhe të djatha. Sa herë haset një dokumentacion i cili më pas të qonë deri ke prova, SPAK-u, si që po e shikoni, se që shumë veta ishim bërë dhe skeptikë, ma dje thosh